Ndrojmë tem të informacioneve, po vazhdojnë të ketë pritje të gjata në pikat kufitare, merdare dhe dhe une bardh. Po vazhdojnë të ketë pritje të gjata në pikat kufitare, merdare dhe në dhe une bardh. Si që njofton qendra komptare për menagjimi kufitarë, pritjet më të gjata ka në merdare. Në këtë pik, pritjet për të hyrë në Kosovë janë 100 deri në 120 minuta apo 1 km e 200 metra, kurse në teritorinë e Sërbisë pritjet janë deri në 3 dhe në 5 minuta. Pritjet për tyrë në Kosovë ka edhe në pikën ku vitare tjetër me Serbin dhe u i bardhë ku pritet deri në 90 deri në 120 minuta. Me të jemi në prak të fund vitit, Fondi për qëllime humanitare bërë shpërndarjën e disa pakove ushimore për familjet në nevoj. Komisioni Fondit për qëllime humanitare në kuadrë këti aktiviteti ka marur si për që të bëjë shpërndarjën e këtyre pakove për festën e vitit të ri. Me që jemi në prakt fund vitit, fondi për qëllime humanitari bëri shpërndarën e disa pakove ushimore për familjet në nevoj. Komisioni fondit për qëllime e humanitare në kuadrë të këti aktiviteti ka marë për si për që të bëj shpërndarën e këtyre pakove për festën e vitit të ri. Lista për durimin e këtyre pakove për familjet në nevoj është përpiluan nga Fondi për qëllime humanitare në bashkëpunime qendrën për punë sociale në preshe.